Mesazhi i fortë nga diplomati amerikan, Kosovas do të jetë pjesë kurrë e Serbisë. Vučić e di çfarë ka ndodhur në I shkreu I misionit OSBE-s në Kosovë, diplomati amerikan William Walker, duke komentuar deklaratat e presidentit serb Aleksandar Vučić, ka thënë se nuk ka punuar për CIA-n dhe nuk ishte pjesë e një komploti ndërkombëtar kundër Serbisë. Ai tha se Vučić flet të pavërteta lidhur me masakrën e Reçakut dhe se Kosova kur më nuk do të jetë pjesë e Serbisë. Ai në një intervistë për BBC-n tha në serbisht se presidenti serb Aleksandar Vučić ende përmend atë me informacion të pasaktë të cilin Vučić e di se nuk është e vërtetë, sepse ai e di se çfarë ka ndodhur në Kosovë dhe Reçak dhe shton se kjo e irriton atë. Ai e kujton presidentin serb Aleksandar Vučić si ministër të informacionit nga Partia Radikale Serbe Vojislav Šešeljit në regjimin e Slobodan Miloševićit. Kan kaluar 20 vjet dhe mund të falim dhe të harojmë gjërat e pasakta që ata than për mua. Unë nuk kam punuar për CIA, nuk jam pjesë e një komploti ndërkombëtar kundër Serbisë. Vučić është president sot dhe për ndonjë arsye ai ende më përmend mua. Akoma me informata të pasakta, të cilat ai gjithashtu e di se nuk janë të vërteta sepse ai e di se çfarë ka ndodhur në Kosovë dhe Reçak. Dhe kjo më irriton. Walker thot se ai nuk e ka takuar presidentin Vučić, por I ndjek deklaratat e tij. Është hipokrite që dikush nga regjimi Miloševićit të përmend gjenocidin dhe spastrimin etnik, duke aluduar se shqiptarët e Kosovës mund të përsërisin 17 marsin 2004, veçanërisht kur nuk ka fakte prapa pretendimit dhe në të njëjtën kohë pretendohet se mbrojnë marrëdhënie të mira me Prishtinën, ka thënë ai. Walker gjithashtu tha se ai nuk kishte një mbështetës I bombardimeve të ish Jugosllavisë Serbisë, por ishte angazhuar për ndërhyrje toksore dhe shpreu mendimin se Kosova nuk do të jetë më kur pjesë e Serbisë. Diplomati amerikan nuk ka dyshim për të ardhmen e rajonit. Unë mendoj se Kosova nuk do të jetë më kur pjesë e Serbisë. Qytetarët e Kosovës kanë përjetuar gjëra të vështira në regjimin e Miloševićit, ka thënë ai.